Jam shumë kritikuese, thot ndaj vetvetes për mendimet cilat në cilën. Vëllon, pyetja a është mirë kjo apo jo? Kemi rregull në islam fjallën e Omer ibn al-Khattabit, Hazreti Omerit, radiallahu anhu, i cili thot, logaritëni apo kritikojeni vetën para se t'ju logarit dikush ose t'ju kritikoj dikush, dhe më thonë, para se marrë dita gjykimit. Pra ndaj, neve themi se më varët prej rrethonave çka sjell kjo vetë kritika. Nëse sjell dobi, duhet me e bo vetë kritike. Nëse sjell humbje të vetë besimit edhe shkatrem do më të ndërgjegjes, atër nuk duhet me kritiku në atë formë. Pra, nëse ti thu vetës, unë nuk jam në regull me këtë punë, edhe e kritikon edhe mundosh me përmisu vetën, del ullësh dikun me vetën të anë folë, më sëmë para pasyurës, nuk është pa tjetër me dalë, edhe i thu vetës këtë të keqe e kam bo, dje bisedohë me këta nuk është dash me i thonë kështu. Edhe përmirësan vetën, ja gjënë gabimet edhe përmirësan pra, shkon në vetë zhvillim, atër kjo vetë kritikë është shumë në rregull. Por nëse vetë kritika, duke thonë unë jam kështu, unë jam kështu, edhe e nënçmën vetën, e shë si të dobet edhe fillon me hupe vetë besimin, fillon me kritiku vetën dhe në atë masa, me fillu me dyshu, unë a meritoj më konë këtu, me shku atje, me full me këta, me najtë mata, pra do më thonë, të hum vetë besimin edhe qënë mrapa, atër kjo kritikë është, forma kësoj kritikë është e gabuar. Pra më varët për e rëthonë, po parimisht kritika, vetë kritika është në rregull.